Tiffany, opa! Muito bom! Oi, Juiti! Tá pëshona mërë se vërnit e ke video, reo! Ke i sot është dita e reactioni! Ore, diçka më ngote kjo video, diçka më ngote vetja ime! Qa më ngë? Ok, sot kena me bo reaction. Dhe shohim disa streamera. Në mes mira shikuazve janë Diego se janë numër të i loj. Pra janë bo me nerva. Këtëm drejtëm kam bo plot live streame, po nuk e mbaj mend a kam qenë na jer me nerva. Seriozisht nuk e mbaj mend, thjesht komentoni që fse kam qenë na jer me nerva. Po s'besoj jam njeri i qetë këshu, s'besoj të kem qenë na jer me nerva. Sot, pra si që thash, kam e bërë reaction këta robë që bojnë me nerva, wish, truri, fuck. Qo se doni mësë kjo video, boni sa më shumë subscribe, sa më shumë like, sepse më motivoni që të vazhdoj edhe të bëj video sa më shumë dhe sa më super. Edhe më boni follow në Instagram e kam e mirë Artiol Z, edhe le të vazhdoj me videon. Ok, këtu jemi me i streamer, është të lujt Apex Legends. Edhe të shofim se që të bëj. Qa pati? A, e pas kanë vrat, dhe më thënë kjo është aj arkivoli që del masiv des. Gjan, ky është lujt League of Legends, dish. Holy shit, që i ka bota astjeres mërë plak. Tavolinja që pati aty. Ja shtrambëroj racën. Tavolina left the chat. I'm losing my mind playing with... Po mi këtë rurit duke lujt këtë loj, tha. Ok, këtu jemi në podcast. Êshtë të folë kyqoni këtu, tjerët po rrim. Gjithë tjerët janë në pun të vetë. Vetëm ky po e në gjemë dhe mëndi. What the fuck? A man që pavë se unë së murave. Pse u bu me nerva, duket nga që unë gatru duke u folë. E keni parasysh nga që unë gatru duke u folë. Gatru duke folë. I boni lafet marmalat edhe shifeni me vëmëndi. Ira, tavolinës edhe tas tjeres. Maroj punë, mori kufje t'i shkull. I kërciti nga divani edhe ira dhe tavolinës mesit pra përbalë. Divanit e boni të lef. Nuk e marrë vesh këse rezolucioni i këti live streamit është këshu. Gjithë këj vëndi zi këtu dhe loja është kaq. A, prandaj për më njerë më këj. Zagunisht kër hynin gëta a bëhet default, do më thënë bëhet 800 me 600 rezolucioni bëhet vetë. Edhe mu ma saro kër bëhet shu për zotin. Dhe këj të ashtu për më njerë që mes live streamit i ka ndollë kjo, në gjojni. I don't play on my fucking phone! I ka delë rezolucionit 800 me 600 edhe thot nuk luajnë telefon këta, a kupto, se është rezolucion patate. Okej, kemi këtë gocën është të lujt Fortnite edhe... A, si gjithë më thënë. Po luajnë Fortnite është të bëhë build, dy hyj, dhik, arat. Amy, left the chat. I ke punët kesh. I tha vetës vetë pëse s'pa e përdoj shotgunin tim. League of Legends ose LOL. Oh, e theu ja dhiu ratës. Iku streami për le. Shifeni. Hum, vap, tas tira. E ka tas tira në gap. Po që i boni tas tirës? Tastat e tas tirës të shtu i kapë që dhe shtu i helë se i shkullit gjitha. Nuk kam më tas tirë, tha. E, ashtë shumë më bo ka me njerëva këj person sa i pas ka tas tira të rezervë. Ja, zgjati dorën edhe kapi një tre. Shit, është të lujt edhe këj Apex Legends edhe pris një nejnë nga latë të shi se duke të. Are you serious? Why do I not have a knockdown shit? What the hell? E pe qaj buni karigës? Si e ngriti e shu? Prap kemi këtë rotën. Kë rota që i kishte i këtë e përlesh, okej? Oh, i ra, headshot. What's happening? Që dzo më nëna, që dzo? Your mom is fine! E shajti lojtarin tjetër. Mami jot është një... Kuuu, është nash. Qa është të lujt? Qa loja është të lujt, aman? Oh! Qa është këtë loja? Se kësha pa njerë këtë lojën? Oh! Shifeni, i ra vetës, me qera? Me mouse? Oh, sa e ka vra vetën pala, tashi po i dhëmë, holy shit. Ashtu lujt për sëri dhe kë League of Legends edhe skuadra vetë po i humë, ndërko kë lojtari është të nejt AFK. Why are you AFK? Why is he AFK? Se është aji AFK, pëjtë gjithmonë. Play this game anymore. Holy shit, ja dhjurë, ofa. Qaj ndoldi. Ekrani dhe gjitha për lesh. U kënona prapë.
What the fuck? E gjujti këtu 106, e gjujti prap. Këtu nuk pati fat, nuk e di pse. Ah, gjujti më poshtë, oh shit, edhe pastaj e vrau. What the fuck? Dude! What the fuck, e pat? Shiveni, what the fuck? Dude! Ure, na mi gjin tër këto nirva më nore, oh! Ti, pow! Ure, na mjutën këta që lune Apex më bur. Ka që fam shme qeka? Okej, mori këtë shieldin këtë që bë... E gjujti, fam për pasaj? Oh, dish. Edhe qa, e hoqi lojen. Njojeni. Okej, prap me lol. Prap me lol. Kemi dy shok tu, njëri shep... Ujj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